kishin dalë edhe kanë dalë dhe madje kanë ngjerë dhe shtatzanë kanë kryer dhe marrëdhënie intime në për zyrat e shtetit shqiptar në vetting, të din të gjithë. Madje njëra ka ngjerë edhe shtatzanë dhe ka ikur, ka dhënë dorëheqje ky antar i vettingut. Dilte kjo kalavera duke bërë, jo po na bët presion. Çfarë presione? Po ai do t'japë shpjegime pse iku ky zotria nga Shqipëria. Pra ka ikur me turp. Dhe ky nuk na kanë sjell ne sistem drejtësie, na ka sjell turpin. Ne u bëm një eksperiment, një vend të eksperiment, unë padyshim kishte prokurori gjyqtar të inkriminuar dhe këtu pajtohem edhe me kryetarin e gjykatës lartë, i cili tha që reforma nuk ka pas si qëllim të sillte këtë rezultat. Por rezultati ka ardhur si pasojë e zbatimit gabuar të reformës. Dhe unë jam shumë dakord që reforma kishte që vendi kishte nevojë për reformë, nuk diskutohet, po jo kjo. Këtë do Pamela Qirko, kalon. Këtë do Valbona Sanxhaktari, kalon. Këtë do tjetër, kalon. E kupton ku jemi apo jo? Këtu kemi çoka dhe korrupsion. Do thënë ishim më mirë kur ishim keq, i thonë se? Po më mirë kemi qenë. Se unë kam qenë kritik e atij sistemi, por jam shumë kritik i këtij sistemi që ne jemi aktualisht. Sepse këtu nuk kemi më sistem. Kur bësh një skandal dhe plaste një skandal mediatik, mblidhesh me një herë KLD-ja dhe gjën e parë që merrte mas pezullimi deri në verifikimin e plot të rastit për një magjistrat. Sot kanë plas skandale sheshit. Edhe kur vjen puna magjistratët bëjnë çaj do qefi. Dhe kjo është ajo që ne duhet presim nga sistemi. Dhe pse kanë kaq urrëtie? Më ka ardhur shumë keq që kishin atë lloj urrëtie në komente për gjyqtarin e ndjer, Astrid Kalaja, po unë kam theksuar, nuk është urrëtie ndaj tij si individ, është ndaj një sistemi i cili ka prekur fundin, që qytetarët nuk trajtohen më si qytetarë të denjtë të Republikës Shqipërisë, apo aq më tepër të presim të futemi në Bashkimin Evropian me këtë lloj drejtësie, sepse qytetarët po trajtohen si kafsh, si kavje. Shkon aty një prokuror, shikon me prepotencë një qytetar, pavarësisht hallit që ai mund të ketë. Kemi probleme më të ndryshme që prokurorët nuk janë social, gjyqtarët nuk janë social, e shikojnë si rast të rëndomt një çdo lloj çështje. E paragjykojnë një qytetar sapo shkon në dyert e drejtësisë. Po, për shkak të punës të përditshme avokati ke krijuar tashmë edhe një perceptim të konsoliduar në mazhorancë, dominon vendimarrja e drejtë e çekiçit të drejtësisë? Unë them që 20% funksionon drejt dhe 80% nuk funksionon. Ky është për mendimin tim ajo që unë shoh. Kur e shoh unë që kam vite punë, kam mbështetje publike, jo më një qytetar i thjesht. Imagjinoa se çfarë ndodh me një qytetar të thjesht në dyert e drejtësisë. Do gjyqtari të bëj korrupsion, do bëj edhe harroje. Dhe këta të rinj, gjyqtarët e rinj, gjaku i ri të drejtësisë, nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka rrit çmimin. Çmimin e shitjes së çështjes. Po që e kanë shitur drejtësinë nga i pari tek i fundit. Edhe atë që di më mirë është më keq nga këta magjistrat të ashtu quajtur, sepse padyshim ai duket vetja dhe e quajnë arritje më të madhe atë që janë bërë magjistrat, por ata nuk kuptojnë gjë, që arritja më e madhe është që të jesh njeri, të jesh human. Sepse po diskutoj në vende ndryshme, se ndoshta si kam parë atë. Po diskutoj që drejtësia të bësh me inteligjencë artificiale, me diellën. Rama mund ta bëj se ka fantazi të shprenuar, por u mblodhen të gjithë ata profesorët e drejtësisë dhe thanë që nuk mund ta bëjmë, sepse inteligjenca artificiale nuk ka frymën humane. Pra që të gjykosh një qytetar, do të kesh humanizmin, do ta shikosh në të gjitha aspektet, ta shikosh nga ana e kryesveprës, por edhe nga ana humane. Pse e bëri atë veprim? Dhe jo të gjithë. Okej, unë jam shumë dakord kur bëj një vepër të përsëritur, apo një vepër me vrasje, po ka vepra të cilat janë pa dashje, janë vepra të cilat nuk duhet të dënohen me masa të rënda dënimi. Dhe gjyqtari vetë e dënon sepse unë jam drejtësiere, jam i rreptum, sepse kjo është drejtësia, se i rrepti pa u bazuar në ligj, pa u bazuar në anën sociale të një qytetari, e dënon maksimalisht sepse kjo është, ka një rast në Gramsh, 6.000 lekë të vjetra, burrë e grua. Kjo është drejtësiere. I kërkoj për qysh Zotit, që është gjykata apelit, dhe bëri ndryshim vendimi, sepse për këta gjyqtarë, dhe kur marr vesh unë, gjyqtarët dhe prokurorin me probleme të shëndetit mendor. Kjo është drejtësia. Dhe kur i ngre probleme, bëj shkolla e magjistraturës, unë e sfidoj, nëse do publikoj testet psikologjike,
do dalin mbi 50% me probleme të shëndetit mendor, apo që nuk kanë kaluar testet psikologjike. Se nuk do të thotë që ke probleme të shëndetit mendor që je i mangët, por ka probleme që ti nuk arrin të konceptosh logjikën, apo që ti je pjesë e një niveli të lartë psikologjik. Dhe kjo mungon. Një tjetër statistikë që rezulton kohët e fundit shumë e rritur në fakt, e artikuluar dhe denoncuar nga shumë kush, është edhe paraburgimi. Është rritur numri i të paraburgosurve. Pra është bërë tani Patyshim. Edhe kjo është një si shtëpia e dytë për ata që një ndër po t'i vësh re, janë një numër i madh i paraburgosurve. Vetë bashkëshortja. Pra po aplikohet shumë arrest me burg, pavarësisht veprës penale. Mbi 50% janë për dhunë në familje. Ka vajt bashkëshortja, ka gjeti polici ka shku e ka arrestu. Burri sepse thot prokurori dhe kalon një zinxhir dhe një kalvar shumë të gjatë, pasi provë njerëzit janë në kushte paraburgimi. Dhe kështu unë vlerësoj që përveç këtyre rasteve ka masa tjera. Nëse ka konflikt familje, bashkëshortit shkojnë në një banesë tjetër, mos i afrohet. Pra ka masa alternative të cilat nuk duhet dëmtojnë jetën, se të kalosh ti te burgu. Do të thotë që të kesh një dyshim shumë të lartë të provueshmërisë së një ngjarje. Por unë mendoj që mbi 60-70% të rasteve në kushtet e paraburgimit janë mënyrë pa drejtë. Dhe prandaj pse shikojmë edhe anën tjetër. Sa pafajësi ka në Shqipëri në të gjithë vitin? Ka shumë pak. Pse? Sepse duhet të justifikojnë atë kohën e paraburgimit. Pra si mund ta nxjerrën ato gjyqtari këtë të pafajshëm, kur ky ka po bën një vit të gjysmë burg apo 2 vjet burg? Si mund ta nxjerrën se ky do të marrë dëm shtetit? Pra, se çdo qytetar që ka burgim të padrejtë ka të drejtë i drejtohet gjykatës për shpërblim. Dhe kjo është që pason vendimi, mbështesin një punonjës policie që ka qenë tap te lagja, e ka marrë ka arrestu se është i forti i lagjës një punonjës policie, se kemi kaluar në kohën e diktaturës tani. Nëse dojnë policë, të bën 2 letra dhe jenë kokër burgut. Dhe këto janë prokurorët tanë që nuk e vlerësojnë dhe nuk kryejnë hetime të mëtejshme dhe kalojmë aty ku jemi. Zëri avokatit, foli avokatit, burgu avokatit. Pra, jemi në diktaturë. Unë mora dhe një rast krahasues, edhe ju si media keni publikuar. Jemi si në vitin 1947 ku arrestua avokati, prokurori arrestoi avokatin në sallë gjyqi. Pse mbrojti klientin? Dhe jemi në të njëjtën situatë tani. Kush avokat ngre zërin, duhet patjetër të jetë në sy dhe në sulm të gjithë sistemit. Por çfarë bën këto mbledhje? I bën që kush avokat do flasi, kush do na kundërshtojë, ne do ta arrestojmë edhe ja ku e sollën pasojën. Dhe kjo është e rëndë që gjithë sistemi të mblidhet kundër një avokati që punën e krijon vet, taksat i paguan vet, shkon gjen klientelën vet, nuk ka bodyguard, s'na mbështet njëri me bodyguard. Karburantin e gjen vet, nuk na jep buxheti i shtetit, dhe ne do të jemi të këqij pse flasim për zërin, do të mbrojmë zërin e qytetarit. Dhe këtyre nuk i vjen mirë patronazhistëve. S'u vjen mirë atyre sepse normal se i prishën planet e punës edhe ato që duhet ata të kishin pasur. Dhe unë e vlerësoj që duhet një frymë më e gjerë nga avokatët. Avokatët duhet ngrenë zërin, sepse nuk janë gjë tjetër veç zëri i qytetarit. Nuk janë ata të notarizojnë veprimet e një gjyqtari apo një prokurori të korruptuar. Janë zëri i qytetarit dhe duhet t'i shërbejmë me besnikëri. Me çfarë do doja ta mbyllje shkurt këtë pjesë avokat? Ndoshta me një thirrje, ndoshta me ato që është më alarmante për momentin, se di, ku do e vije theksin? Unë do të bëj thirrje të gjithë prokurorëve dhe gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë. Të gjithë qytetarët ti trajtojnë se ata janë prindërit e tyre, ata që shkojnë kërkojnë pension, ata që shkojnë kërkojnë të drejtën e pronësisë, apo ata që kanë dhe probleme. Ti trajtojnë si prindërit e tyre, ti trajtojnë si vëllezërit e tyre, ti trajtojnë sikur ata ta kishin vetë problemin.